pjesën e dytë e edicionit veror për këtë shkon dhe si kur se ju pare lemëruam, nuk do t'jemi vetëm. Ajo që nuk ju tham, është e jemi këtu me një personaj i cili është tashmë një legendë. Bëjshë aga, e kam fjallën më tepër për atë se kur bëhet fjallë për korespondent, për gazetarë që raportojnë nga jashtë, nga një shtetë jashtë tonë, si që është Idro Seferi, korespondenti i Klan Television edhe ABC News nga Serbia, duket sikur ka një lloj të huajzimi, sikur është një personazh që nuk e dim thuaj se ekziston ose jo, sepse nuk e kemi fizikisht këtu. Por ai është i vërtetë. Është i vërtetë, edhe është këtu për pushime, po. Idro na bëhet shumë qefi që të kemi këtu në studio. Gjithashtu se di kush më spionoi, po do të çojmë dikush nga puna. Është vërtet, është vërtet. Po shikoj, nuk është se pa çka se shumica e njerëzve të njohin me atë foton që është gjithmonë në vergonika. Me catchphrase-in në fund. Edhe me catchphrase-in e famshëm që është, nëse mund të në kemi nderin të na thuash. Idro Seferi, ABC, Dreamat. Dreamat. Pa. Pikërisht. Të njohin përmes këtë fraze. Tu i shef. Idro Seferi kërkon një ditë pushim më shumë. Dhe se se isha zyrtare. Të njohin kryesisht për kësaj fraze. Megjithatë, fizikisht edhe shumë njerëz të njohin, nuk është se një fytyrë pa njohur le të themi media shqiptare. Kjo edhe sepse ke dalë herë pas here në lajme më shumë se sa Vučić ndonjëherë apo jo. Po, po dal Vučić, do dal unë një herë. Dhe kjo është e bukur, që ai që ndot pa mund lajme këtu. Si është të raportosh nga Beogradi, aq më tepër kur kemi të bëjmë me ngjarje që janë i takojnë pikërisht konfliktit midis Serbisë dhe Kosovës edhe marrëdhënieve ndërkombëtare janë pak sa delikate. Po, gjithmonë është edhe vështirë edhe interesante, sepse Beogradin nga njëra anë është një qytet shumë i bukur, me shumë jetë, me shumë njerëz që nuk mendojnë, nuk kanë urrejtje, dhe nga ana tjetër politika jep një lloj fotografie këndvështrimi tjetër gjithë situatës. Natyrisht që nuk është e mërzishme, kjo është e rëndësishme. Në fund ka pas në Beograd zhvillime pa fund këto 13 vjetë sa jetoj unë atje. Dhe nga ngjarje që nga dita pavarësisë të Kosovës, kemi qenë 4 gazetarë atje. Dhe gjithë ne, do më thënë, kemi qenë vetmi që kemi parë pavarësinë e Kosovës nga Beogradi. Natyrisht, në me qefë do të ishte në Prishtinë, por du t'jetë edhe kjo pjesë. Duhet edhe kjo anë, kjo spektër tjetër që ne shpesh harrojmë ta pasqyrojmë, edhe na duket sikur pak a shumë kur e mendojmë si një sakrilegj të shkosh të punosh atje në mes të Beogradit, duke qenë nga Prishtina, ku ke jetuar ti më parë. Po kjo tregon që jemi bërë shtet serioz, sepse kemi korrespondent tani në botë. Sigurisht. Se zakonisht ne si media i kopjojmë media tjera që shkruajnë për ne dhe na vjen mirë. Dhe besoj që me ngritjen e nivelit do ketë edhe më shumë, sepse është gjithsesi 20 shqip është ndryshe nga përkthimet dhe lajmet tjera, andaj Shqipëria tregon një lloj kulture. Seriozitet edhe profesionalizëm. Edhe duket shumë e çuditshme, e di, por gjithsesi është fuqi. Janë tabu që po thyen, tashmë janë thyer, duhet të thënë. Si është jetesa në një vend si Beogradi për një fëmijë shqiptar? A ka probleme, se gjithmonë kemi atë idenë që të vërtiten konflikte dhe probleme të ndryshme? A është e vërtetë po? Beograd tani ka ngjitur pak shqiptar, dikur kanë jetuar shumë mira shqiptar, tani mund të jenë rreth 2000 shqiptar. Ka nga Shqipëria pak, që kanë ardhur dikur viteve të fundit, ka më shumë të ndoshta nga Maqedonia dhe nga Kosova nga koha e Jugosllavisë. Fillim ka qenë e çuditshme, sepse është edhe kjo që tham tani, kur nuk punon aty, natyrisht edhe njerëzit që i merr për herë të parë si gazetar shqiptar, nuk i ka marrë asnjëherë dikush në telefon, edhe pas kalimit viteve tani krijohet një lloj besimi, sepse e dinë që ne ekzistojmë dhe citohemi në mediat, jo vetëm Serbi, po edhe në Europë. Citohen një si. Po në citohen se kryon lajme edhe në Shqipëria, në Kosovë, dhe tani rajoni është ndryshe nga koha kur kam shkuar unë, sepse Shqipëria të zëmë ka qenë shumë e veçuar nga ngjarjet rajonale para 10 vitesh, se sa tani dhe është pjesë e proceseve
ke vuçish, po ke edhe ramen, edhe thashen, edhe gjithë. Dhe jo vetëm kaq, por ti duke qenë ndoshta, po themi ndër të vetmit gjëra shqiptar në Beograd, duke qenë se ke një përvojë tashmë, ke punuar për BBC, për Al Jazeera-n, ti je një gazetar freelance, apo jo, mund të konsiderohesh kështu. Kështu që le të themi që ke krijuar një lloj institucioni më vete, që është ai Hidroseferi. Dhe shpeshherë për ty të thrasin edhe për të dhënë opinion apo jo. Duke qenë se i njeh mirë, më mirë se kushdo tjetër. Shumicën e emisioneve në Serbi madje edhe në emisionet e mëngjesit. Shumica mediave përfshir ato që janë ndoshta pro qeverisë, kundër qeverisë, nacionaliste, liberale. Megjithatë kanë treguar një lloj konsiderate sepse është një hapësirë që më mundsohet të them ato që mendoj si s'pari si gazetar, pastaj një këmë tjetër me që jam edhe shqiptar. Dhe përgjithsisht ka pas nga emisionet satirike, deri te emisionet politike të rëndësishme, kam qenë mysafir dhe trajtohem më qetë, por në fillimisht ka qenë një përplasje zakonisht. Kurse me kalimin e kohës jam mësuar që... Po, dhe kur jam unë në emisione është pak më ndryshe se kur jam vetëm njerëzit. Dhe tensioni është gjua e urrejtjes nuk përdoret ose... Dhe temi që janë kryuar disa standarte sa i takon edhe debateve atje, njësoj besoj edhe këtu. Nga na tjetër ajo që anë që njerëzit nuk presin dhe njëherë, duke njohur gjithmonë Hidroseferin në atë tonin serios, është se ti je një party boy dhe je këtu në dërmi dhe herë e parë kur e pam Hidron ishte duke ja bën shaka. Kishte i mërë me garrige. Jo, në të tila skena nuk të kemi parë akoma, por të kemi parë duke pushuar, duke u qetësuar, po. Duke u qetësuar, duke kaluar tashmë për disa ditësh pushim këtu në dërmi. Kur dhe sa ditë ke rezervuar për pushim e këtë vit? Përëndimi djelit është më i bukur në Shqipëri me në dërmi dhe në të stis. Në mos i të projmë. Gjithsesi është një vend i këndshëm, shumë alternativ, që ofron mundësi edhe të pushimeve zyrtare, por edhe njerëzve të rinë, mendoj se kjo duhet jetë ajo që Shqipëria duhet ta ofroj botës, si lloj turizmi që është në zhvillim, por ofron mjaft mundësi për të parë diçka që nuk e kanë vende tjera. Unë kam bërë pushime edhe në Kroaci, edhe në Malë të Zi, edhe në vende tjera, por këto të rajonit ofrojnë shumë më pak mundësi të tila dhe ushqimet nuk janë të ngjashme, nuk janë njëkës cilësi. Dhe ka njerëz këtu që vërtet mundohen që të krijojnë një atmosferë të bukur. Dhe kam sjellë edhe miq nga Beogradi që tashojnë në Shqipërinë, sepse donin me vite të vinin, por unë s'kam qenë disa vite në pushime këtu. Dhe tani atyre ju pëlqen shumë, do të thënë gjithë Shqipëria, sepse është shumë egzotike dhe vazhdon të jetë. O, duket egzotike e panjohur, ndryshe nga ne, sepse ne, duke qenë se qëndrojmë këtu, janë zero. Ashtu. Po, dhe kanë ardhur me pritshmëri shumë të fortë, le të themi. Shumë tjetër tani me kalimin e viteve. Por nuk janë ashtu mahnitë është më kollaj kur vjen me pritshmëri të ulta. Patjetër. Po si është krahasimisht turizmi në Shqipëri me turizmin në Serbi? Po në Serbi ka turizëm tjetër lloj që vin përpara qytetit, Beogradi është 2 milion banor, ka përpara kala vende të ndryshme dhe vin për turizëm më shumë të huaj, sepse ka shumë muzikë, pa fund, është i njohur për festat në Danub dhe në Savë, në dy lumente Beogradi, dhe aty zakonisht janë varkat të mëdha që janë si disco dhe njerëzit... A bëhen boat party, të party në varë. Shvizo shumë aqë sa ka ujë. Si të përqenë ti frekuentosh? Pa tjetër. Cila është muzika e ote e pretor? Bërë është ka në një emision në Serbi, se më thanë pse ke problem, se zakonisht ndodhë një konflikt të shtunën. Dhe i thash kam problem, se të nuk mund të shkoj në për fejsa, në për party, dhe fillojnë që nga mëngjesi këto luftat e fundjavave në Balkan. Është vërtet, edhe këtu në pak shumisa e konflikteve ka ndodhur të shtunën dhe që nërish kohëve të fundit. Po të ditë pushimi edhe.
natyrisht sepse më di dhe njerëz që më thjesht dhe ti frekuenton dhe ti të pëlqen të dëgjosh një lloj muzike elektronike kryesisht, besoj aty është në modë apo jo? Po, muzika tjera, po është techno house, po muzika që besoj si që dëgjohet edhe këtu. Si që dëgjohet edhe këtu. Në ka përshirë globalizimi, por ka një traditë gjatë në 70 vjeçare, sepse që në kohën e Jugoslavis ka qenë një qendër e madhe. Dhe ka, qytetërisht, ka shumë versione, njerë kanë një pak muzikë edhe me qiftelia në Beograd. Me dhe, qifteli? Po, edhe shqiptarët në thanë se duhet ta këshmënduar vidën, se është e pamundur. Por në Beograd është tradit për shembull të shkosh në taverna që janë stit serb që quen kafana dhe aty këndojnë në njerë kam qenë me disa zyrtarë të lartë pa përmendur emrat që kanë qenë Beograd dhe këndojnë edhe shqip po t'ju e pështë qiklet vinë nga tavullinë në tavullinë dhe bëjnë muzikë, kjo është darka zakonisht. E kanë edhe ata aplikacione në Shqipën. Po kanë gjetë disa këngë që janë në Kosova i dinë, kanë të njohur, janë më të vjetër. Kurse janë nga muzika, janë gjitha që janë famshme shqiptarët në përbot, dhe i lunë për shumë Kryet Makines, po, Kryet Makines dhe gjojë në herë këngë Shqipënë për radio të Serbisë, dhe kjo është knasi, sepse ka filluar vetëm 2-3 vitet e fundit. Nga nga tjetër, ti e ceke pak më parë që ti luan muzikë. Nga njerë, jo shumë, po. Luan herë pas herë? Kur kam kotë, më zbëj lajnë. Dhe do... Sa unë falë gjenë? Sa kohë do kaluj për parës të të shojmë ato flyerat në një nga këto lokale? DJ Hidro, si që jemi në artit? S'kam do luj për ditë një time, parës 2 muajnë. Do t'ju ftoj. Është debutim. Po, jam me pushime. Është interesant sepse ka shumë vende në Beograd dhe do më thënë kanë ardhur edhe shqiptarë në festivale siç është Exit në Novi Sad në Serbi. Kanë luajtur muzikë nga Tirana, nga Prishtina, ka shqiptar nga Gostivari që ishin këtu në Drimall që duri muzikë dhe mua më bëri shumë për shtypje, sepse për mundësit që kanë, shqiptarët kanë mjaftë talente. Edhe në fushën e muzikës elektronike, le teme. Ke frekuentuar në një festival shqiptar, apo s'ke mundur edhe? Ka kaluar shumë po përveç Kosovë, jo. Por besoj ditën e ashtë. Jo, kam qenë, por kam dëgjuar që bëhet festival, kryesisht festivale më të vogla, kam qenë në Prishtinë afër liçanit Badocit, bëhet një party 24 orë më njerë, dhe është në një ambient në male, po është një zonë shumë e bukur dhe vinë aty nga gjithë Ballkani. Që duhet e në Tiran pak, se tu një është të përtej në vështirë, që që duhet të kënë turpë. A festojnë më fort në Serbinë? Po, edhe në Prishtinë ka qatë gavit mira, ka qenë në Tiran, po e ndyrë të sa. Shpesoj që kur të vinë në dimër, të ketë më shumë. Se mu talim si kur bëjmë vetëm party, se bëjmë edhe punë tjera. Po sigurisht që bëjmë edhe punë, është në sajtë punës që ke arritur që të punosh edhe me media ndërkombëtare, unë pak më pari për mënda ishe BBC, Al Jazeera, të tjera që ndoshta nuk po më kujtohen për moment me që të këto janë dy ndër më të rëndësishme edhe dhe them që nuk është e ka kompromis me BBC kur punohet me këto dy media, sa do fake news t'i akuzojmë se janë, por në fakt janë fake news, BBC, Al Jazeera, ti si me ndonë kështë në aty? Këtë nuk do e qojmë, këtë intervjistë. Jo, tani është një fenomen një fake news, sepse lajmet të tila ka patur dikur, për atë kohë ishin si lajmet që tentojnë të krijojnë të marrin klikime. Por problemi është kur është përzier fake news me propagandë. Dhe këto ndodh problemi, sepse përdoren mediat që janë zyrtare për të dredhuar ngjarjet edhe ndodh shumë shpesh. Edhe të mëdha dhe të rëndësishme. Në gjithë rajonin, në gjithë botën ka tentime, do më thëmë, po natyrisht mediat më të fuqishme janë më të pavarura. Dhe njerëzit mundohen që këtë raportojnë drejt. Në ndryshë punohet punë për nejo për televizionit zvistran e pasere si korespondent. Dhe për shemull
aty merresh me shumë seriozitet për 3 minuta kronik në njëherë deri në 4-5 ditë. Edhe duhet të jetë çdo sekond. Por mendoj që edhe shqip mundohem me ti bëjmë sa më sa. Sa gjuhë ti tru? Shqip, serbisht, anglisht, las italisht, italisht, wow. Çik gjermanisht. Wow. Di portugalisht ama. Shumë mirë. Dua të pyesem kurioz sa përgjegjësi ndjen një gazetar në nivelin tënd, në punën që bën. O mendoj se çdo gazetar ka përgjegjësi se krijojmë një kisha një debat me dikë këtu, se a kemi rol edukues. Natyrisht që çdo gjë që e shohin njerëzit në ekran, mund ta marrin për të qenë. Kështu që besoj se kemi shumë përgjegjësi, sidomos kur bëhet fjalë në raportim mes tensionash, sepse çka ndodh në Serbi, në Ballkan mund të shkaktojë probleme edhe në Kosovë, edhe në Shqipëri ose mund vije deri te incidentet, kështu që është një përgjegjësi e madhe sidomos në këto marrëdhënie. Që të mos jemi shkaktar të në një dhune të mundshme. Dhe kjo përdoret shumë, edhe në Serbi ka shumë media që janë kontrol dhe nuk raportojnë shumë për shqiptarë, për gjithsesi viteve të fundit me afrimin e ngjarjeve politike, tani për shembull janë të famshëm politikanët shqiptarë në Serbi, kurse dikur nuk vinte njëri shumë për ta, 2-3 emra, kurse tani nga qërat e kryeministrit Rama deri te çfarëdo që ndodh, qarkullojnë edhe në Shqipëri edhe atje. Pak showbiz le të themi politika. Po se është bërë natyrisht pjesë e politikës, është bërë edhe si duket ky a është gjej kryeministrit apo ky tjetri apo ai tjetri. Dhe është bërë kështu. Më shumë erdhe njerëzit për shkakun ndonjë ngjarje politike të rëndësishme që më shumë raportohet për menun e kuzhinës që do anë këj presidentet, sepse njerëzit janë lodhur pak nga politika, më ndoj onë. Ose ndoshta edhe fakti që tashmë diçka publikohet online kërkon edhe më tej përsosi sigurisht. Dhe në vazhdim e kjo është po thonim, e ke menduar ndonjëherë që ose ta ngjet përfshirje në politikë? Jo. Shpresoj kur të mërzitem shumë. Do të më ta ngjet e ke menduar. Në të ardhme. Po se di, dikur politika në Ballkan ka qenë në politike ideve, dëshirave filozofike, kurse tani është bërë, Ballkani po integrohet me botën dhe po bëhen i vetëm pjesë komerciale, si që është gjithë botën në vetëm partitë politike. Po kjo të regon, sa më pak të kemi një impenjim rreth ideve, do kemi shumë ndoshta zhvillim. Po të me shakallë. Se në fund të ditës janë më thella se ç'duket gjithmonë apo jo. Mirë, unë falenderoj shumë që ishe me ne. Gjithashtu ishte kënaqësi. Ndam një intervistë ndryshe. Ndon se të kemi parë gjithmonë në petku në gazetarit, e gazetarit të çështjeve të rëndësishme politike, sociale, etj, etj, kështu që pas vjetër ishte... dhe i them gjithë politikanëve që të vini çik në break det, se më nështë në relaksohëm para sezonit të ri. Sezoni ri, forca të reja, besoj kjo vlen edhe për ty apo. Ja, ja, pa tjetër. Por e kesh pushuar mjaftueshëm këtu. Është tërësuar tërësisht tani më dhe falenderojmë shikuesit e edicionit veror që na ndjekin edhe pse drita bie edhe pse dielli bie. Dhe së bashku të jemi sërish nesër me mua. Në orë në të njëjtin vend. Me mua Genta dhe me Kristin. Dhe kryshjemi sërish.